Dalë me ujë me pi të nxehtit. Interesant, ditën e parë të agjërimit, ka shkoi kjo etje e madhe. A e kuptoni ça sekreti ka kjo? Që në moment të e ke bo nijet me agjëru, në moment, edhe sapo e ke bo nijet me agjëru, trupi ka ra në qetësi. Janë ca ushtarë të msheftë këtu. Stomaku, epshet, nepset, sytë, këta kërkojnë, janë gjithnjë në kërkim, hem për vete, po kërkojnë edhe të hujat këto. Mallin e huj, pasurinë e huj, nderin e huj, shpinë e huj. Këta ushtarët është e bijnë në qetësi. I s'u nda ky agjërimi. Edhe një nga mirësitë e mëdha të agjërimit është se krejt te këto i ven në i, i s'u nda. Çka do me thonë i s'u nda? I thotë, prit, ujë do t'jap kur të do unë, i thotë trupit. Ushqim kur të do unë do t'jap, i thotë menja. Ndërsa, jashtë Ramazanit ta vazhdojnë për muaj, kush të mundet. E për ne shkojnë njerëzit, kohën pusi. Pse e bani, pse e shkatërroi, pse e rrënoi? Po e bani se s'ka asnjë lidhje, asnjë mbështetje, asnjë gja. Imagjinoni kur e lëshojnë atë bollin edhe, e keni pa besoj, se lujnë me atë, e lëshojnë pa asnjë kapicë kështu, edhe ai ça të mundet nëpër qytet, nëpër makina, nëpër dyqana do përplas, di se ka shko. E njëjta gjë. Me atë që është president, mbret, e njëjta gjë. Ai nuk bën punën e bullit, për shembull bulli ta zëmë mund shkatërrojë rrugicë, ai shkatërroi një shtet. Se s'ka frena, hiç, më lëshoi, vetëm për veten e vet. E çfarë bën muaji i agjërimit? I stabilizon të shumë. Keni qenë të lira, thot, një vit, 11 muaj. Është të rrinim disiplinë. Domethënë, vetëm anën morale që të ndalon, domethënë, muaji i Ramazanit, për Zotin nuk blehet. Nuk blehet. Pra nga mirësitë e mëdha që të ndalon. Po është mjaft m'u ndalu i vetë, o hoxhë? Po them se mjaft është, po dhe mjaft nuk është. Unë jua spjegova në të juve, punën e atij që pregatitet për aktivitetet sportive, me lojrat fizike sportive që janë njerëz që donë shumë energji për të hecë, me bon gara vrapi, për shembull. Atje, ja spjegova, ju thash, se ai pregatitet një vit për të hecë 10 sekonda. Një vit. Me trajnera, me ushqime, me doktora, të gjithë. Gjithsej të hecë 10 sekonda të konkurojë. Tjetri mund të ketë 300, 400, i mishin, po një vit për 10 sekonda. Kurse ne na duhet 60 vjet, 70 vjet për të përhershme. Ai për këto 10 sekonda e ka, përgatitje i duhet shumë, çdo gjë ngelet këtu në këtë botë për anë s'ka sezon. Pra ai mundimi ka shku kot, është lodh kot, tamam si ai që ba ujë me shoshë, e keni pa, besoj, krejt i ka shku kot. Ndërsa ne, gjithë jetën që na ka lënë dispozicion i madhi Zot xhele xhelaluhu, thotë ju të pregatitni, të madhëroni, të agjëroni, të faleni, të jepni sadaka, të jepni zekat, të shkoni në haxh, të boni punë të mira, me qindra janë të mira. Ndaloni nga të këqijat, të gjitha këto thotë i keni për vete.